تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، دواجدون ما ديسا بيوغرافية سلفة dhe shpresoj bidhni lahi ta'alat marim dobi për këtyrve biografive, se nuk janë të regjistruara vetëm, do më thonë, që mi lezu muslimant edhe mos me marë asë një farloj dobije, por janë të regjistruara dhe të përpiluara që ne muslimant që kime ardhë ma vonë, t'i lezojmë këto biografi, të marim sim dhe të përfitojmë. Prej djetarve të selefit është Ebu Zura al-Razi. Ebu Zura al-Razi thot Imam al-Dhahabi rahimahullah në librin e ti Siyar Alam al-Nubala, el-Imam Seyyidu al-Hufaz, muhaddith al-Ra'i. Thot ajo është imami, ajo është priesi i hafuzave. Edhe Hufaz është në kuptimin, do më thonë, Hufaz e hadithit. Dhe kjo nod, kjo epitet, i thuhet një bur që i din mbi 100,000 hadithe për mençh. Se në fitnën e Muhammed bin Hadi, hafiz, Sheikh Abdullah Bukhari tha, këto novka dhe mërtime kanë domethënien e saj. Me i thënë të kujtë hafiz, do të thot që i din për mençh 100,000 hadithe. Atëherë, sillen atë burrë që pretendoni dhe ne t'i tregojnë 10,000 hadithe. Thot gjithashtu Adh-Dhahabi rahimahullah, sa është imam rabbanian, hafidhen, mutkinen, mukthir. Ajo është dhe më thonë imam, edukues, hafus i fort. Dhe është mukthir do më thonë, njeri që transmiton shumë haditha. Thot në vazhdim, se kur ishte në moshën e rinis, kur ishte i ri në mosh, a i kërkoj dhe udhëtoj për dituri në Hijaz, në Sham, në Misr, Egjipt, në Irak, në Khurasan. Të gjitha këto vende i kaloj, duke u dhëtuar me marë dituri, me marë hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ky ishte, thotë Adh-Dhahabi rahimahullah, ky ishte që uleshte, që kishte privilegjin të ulet me imamu sunna, imam Ahmed, dhe me i përsërit hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe tregon djali imam Ahmedit, Abdullah ibn Ahmed rahimahumullah, thot, kur vinte, kur na viziton të Ebu Zura, Ar-Razi rahimahullah, babaj jem, Ahmedi rahimahullah, më thoshte, o djali jem, përthëritja me këtë shejkh, më pengon mua prej faljes e nafileve. Do më thonë, i linte imam Ahmedi nafilet, vetëm e përsërit hadithe me Ebu Zura al-Razi rahimahullah. Dhe kjo tregon domethënë, vlerën dhe kapacitetin e këtij imamit, Ebu Zura al-Razi rahimahullah. Saqë erdhi një njeri, thotë Adh-Dhahabi, erdhi një njeri tek Ebu Zura dhe i tha, ka thënë njani se une i kam bërë gruës time talak, jam ndajt, ajo është ndajt me predmeje, nëse Ebu Zura nuk i din 200,000 hadithe për mensh. Pash nëse i din të kjo 199,000 hadithe, ajo gruë është ndajt për ati. Ebu Zura i thot, le ta vazhdojnë a i nikahun, se unë i dje dhe ma shumë se 200,000. Thonë, ta në bagash, këta njerëz janë bagash. Dhe i tha, nuk u mjaftu me kaq ky burr. I tha Abu Zura,
رحمه الله اوني دي دوتشن مي حديثة سيكورسة تيالي الله تعالى قل هو الله أحد دوتشن مي حديثة كتوان كاليبرا كتوان سليفة تان بارك الله فيكم. صوت أبو زرعة الرازي رحمه الله اون هابیتن پوچودیت منی نیری ای تیلی یب جکیم پر طلاق ده نوکی دین نیچین می حدیث که کان پشورن تراند یو سو دالی نتا لوی لوی کاستراویتا اده اپین جکیم این مست تلفونیت اده می واتاپین اندایت می اشکروزوم اکشو اشتو. Shikoni këto njerëz që e marrin fenë Allahun subhanahu wa taala seriozisht, që nuk bëjnë lojra me nderin e muslimanëve. Se ato pisloqe të ulta u thonë atyre gravini të ndajtura, pastaj ata i kishë përdorin ato gra. Kështu janë ata që dalin në për YouTube dhe kështu me radhë me loj-loj incizime dhe me ato si quhen ato katër, si quhen ato kamera tash më e mirë kështu. Katër K. Nuk e bën ata kotat 4K. I bën pasaj që mi këshpërdor gratë dhe vajzat e muslimanëve. Që merë sot njënën lije tjetrën nesër. Shu është realiteti atyve njëzve të poshtër. Prandaj duhet drobi me erujt në derin e vetë. Dhe të kujdeset për familjen e vetë. Dhe të kujdeset edhe për vajzat e vetë që i ka. Mos me lënë dorë me lujt do një njeri poshtër i fliqur, i ullët, me nderi ytë. Shiko këto bura që ka thonë. Nuk i takon dhe që ditëm me një njeri që jep fetfaja dhe gjikime për talak dhe nuk i din 100.000 hadithë. Ibn Ebi Shejba, rahimahullah, thot, nuk kam pa njeri që ishte ma i fort në memorizim se sa Abu Zur'a. Nuk kam pa, thënë jetën time. Nuk kam pa. Dhe thot Muhammed ibn Ishaq, rahimahullah, Abu Zur'a krahasoheshte me Imam Ahmed. Ju jeni këtu tash, s'ka nevojë me lishu, ju jeni këtu. Abu Zur'a krahasoheshte, ne jemi me këtë përqof, aty janë dy veta, do njërë deset maqedonisht, tre veta, edhe të tre hynë aty të kanali. Nuk ka nevojë, barakallahu fikum. Do shta bojnë solidaritet. Po, Allah më stan. Ibn Ebi Hatim, rahimahullah, thot, babaj jem, Abu Hatim, u pyeti për Abu Zur'a, që Abu Hatim ishe prej mamlave të gjerhve të adilit. Abu Hatim e razi. U pyeti për Abu Zur'a, a i tha, u përgjysh me një fjallë. Ajo është imam. Imam. Mbaroj. Dhe thot, imam i madh i muslimanëve, Ishaq ibn Rahawej, çdo hadith që nuk e njeh Abu Zur'a, ai hadith nuk ka bazë. Do të thonë, nuk tha askush këtu, ju rabioftat, e keni bërë kështu, keni bërë kështu, shiko. Edhe kjo është Ishaq ibn Rahawej, është imam në kulminacionin e diturisë. Thot çdo hadith që nuk e njeh Abu Zur'a, ai nuk ka bazë. Nuk ka bazë. Thot fadlak as-sa'ir, un shkova në Medinë dhe shkova te shtëpia e Abu Mus'ab. Sot doli një njeri dhe më tha nga vjen, i thash se vi do më thonë nga Rai, do më thonë nga vendi ku jeton të dhe ishte Abu Zur'a Razi. I tha ai, ti ke ardhë të une dhe ke lën Abu Zur'a, une kam takuar Malikun dhe kam takuar djetar të tjerë, por syt e mi nuk kanë pasë si Abu Zur'a. Do thonë me gjitha që i ka takuar Imam Malikun, rahimahullah, Imam Darul Hijra, Imam Sunna, Imam Malik, rahimahullah,
megjithatë thotë ky, unë kam dakord me këto dietar të mëdhej, por sytë mi s'kan pa njëri si Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullah. Dhe gjithashtu tregon se kam shkuar në Egjipt dhe i është thënë domethënë e njëjta fjalë se e ke lënë Abu Zur'a e ke ardhur këtu, e ke ardhur domethënë na këtu te ne. Dhe thot Ibn Abi Hatim se kam dëgjuar Junusin duke thënë s'kam pa njeri ma modest se sa Abu Zur'a. Se dietarët, atyrve njerëzve që ka bërë dituria dobi, janë njerëz që janë modest. Janë njerëz do më thonë që janë do më thonë në modest. Dhe i njëjti ky Junus tregonte një ditë për e përmendi në transmetimet e veta Abu Zur'an. Dhe i than, kush është ky Abu Zur'a? Ai u përgjigj, ai është më i njohur se dunjan. Ai është më i njohur, domethënë, se dunjan. Dhe thot Hasan ibn Ahmed rahimahullah, unë kam dëgjuar me veshët e mi Ahmed ibn Hanbel rahimahumullah se si ai bënte lutje për Abu Zur'a. Luteshe për Abu Zur'a. Thon dietarët mes vete, çfarë lidhje dhe vllaznëllok që të lutet për vllajën e tij. Dhe thot Abdul Wahid ibn Ghayath se Abu Zur'a s'ka pa si vetën e vetën. Ky njeri do të thonë s'ka pa si vetën e vetën. Dhe Muhammed ibn Yahya rahimahullah thot se muslimant do vazhdojnë në hajr, do janë musliman në mirësi për deri sa Allahu subhanahu wa ta'ala len në mesin e muslimanve me pas bura si Abu Zur'a. Bura do më thonë që mësojnë musliman, u amësojnë fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe tregon Adh-Dhahabi rahimahullah, e tregon historinë e Abu Zur'as kur ishte në shtratin e tij të vdekjes. Ky imam kur ishte në shtratin e tij të vdekjes, erdhën ta vizitojnë zonësit e tij Abu Hatim dhe Ibn Warrat. Erdhën ta vizitojnë dhe u vinte turp t'ja përkujtojnë shahadetin. U vinte turp t'i thojnë njeriu që a ka mësuar fen thuaj shahadetin. Atëherë këto njerëz të zgjuar, këto njerëz që kanë ndjenjë, që kujdesen, po menduan ta përmendin hadithin e shahadetit. Se kush e ka fjalën e fundit në dunja, la ilaha illallah, hyn në xhennet. Edhe filloi Warrat rahimahullah, e filloi zinxhirin, e humbi, nuk i kujtohesh të. Erdhi dhe filloi Abu Hatim rahimahullah, edhe ai u ngatrua. Atëherë ky buri maf, Abu Zur'a Ar-Razi, i cili ka jetuar tërë jetën e ti, duke që një ka për fuqimish pasunetit të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, në këto rrethana të këtila dhe të vështira, u thot, haddethena Bundar, haddethena Abu Asim, haddethena Abdul Humej, haddethena Salih ibn Abi Urejb, an Kethir ibn Murra, عن معاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. هذا فديش كنيري فديش كنيري دوكي برفندور دمثان دخل الجنة.
dhe Ebu Zura është lindur, domethënë në vitin 200 dhe ka vdekur në vitin 264. Pastaj, mesë që e përmendëm edhe Ebu Hatim, se përmendet ajo akita të razjen, akitja e dy razjenve, që Shekhu Bejdi Rahimahullah, kur kam shkuar në Medine, e ka shpjeguar akiden e këtyrve burave, Abu Hatim dhe Abu Zura, prandaj dhe është e përshtatshme të përmendet këtu edhe biografia e Abu Hatim Ar-Razi Rahimahullah. Dhe thotë Dhahabi Rahimahullah, se ai ishte imam, el-hafiz, el-naqid, shejhu el-muhaddithin, kana min buhuri l-ilm, tawaf el-bilat, wa bara fi l-metan wa l-isnad, wa gjema wa sannetha wa gjerraha wa addela, wa sahha wa allela. Thot, ajo është imami, hafuzi, ajo është kritikuesi, naqid. Kjo përmendet si al-levdat. Jo ata vën rabioftat, rabioftat, po këtyve librave që shtu bëjnë, para Shekh Rabiz. Ose të regon kjo se Shekh Rabio është në rrugën e këtyve burave. Ju në cilë drukini? Në rrugën e Sejt Kutubit? Në rrugën e Abdurrahman ibn Mulqin? Vrasës i krimineli Aliud radiallahu anhu? Këtu janë burat. Thotë Dhahabi en-Naqid. En-Naqid. Kritikues. Shejku i muhadithave. Ishte pre oqeaneve të diturisë. I kaloi, i gjiroj, do më thonë, tawaf, tawafa, tawafa. I kaloi, do më thonë, vendet islame, duke kërkuar, do më thonë, duke kërkuar dituri. Dhe u dalua, thonë, u bo mjeshtër në metnin, në përmbajtjën e hadithit dhe sinxhiri i ti. Ka përmbledhur, ka përpiluar, ka kritikuar dhe ka lavdruar. Ka klasifikuar të sakta dhe të dobta. Të gjitha këto si lëvdata. Gjerrah, gjerhistat ato halebistat. Këto gjerraha. Ja përmen si lëvdat. Si merit që ka bërë në përshërbimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë Adh-Dhahabi rahimullah ka lindur Ebu Hatim rahimahullah në vitin 195. Dhe në vitin 209, do më thonë në moshën 14 vjeqare, veç se ka filluar me regjistru dhe me shënu haditha. Osh marë, do më thonë, me shkencën e hadithit. Me shkencën, do më thonë, e hadithit. Dhe kjo njeri thot, Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, se krahasohet me Buhariun. Osh në gradën e Buhariut. Dhe ka marë, ka transmitu hadithën nga 3.000 djetarë. Nga 3.000 djetarë. Jo, as nuk din ku ka mësu, as nuk din ku ka ullur, ullë është të kaj. Dhe don të marë i shfenë. Qeshtje misterioze, qeshtje të dyshimta, jo, ullu. Nuk është ashtu, këto njës s'kanë bërë tregti me fenë Allahu subhana wa ta'ala. Edhe el-Hatib rahimahullah thot se Ebu Hatim ishte një imam. Imam i qëndrueshëm dhe ishte shumë i fort në memorizim. Ishte më thonë shumë i fort në memorizim. Dhe gjithashtu përmendet Dhahabi rahimahullah se Ebu Hatim rahimahullah ishte njohës i madh për fjalët e sahabëve ridvanullahi alaihim. Dhe gjithashtu e për fjalët e tabi'in dhe etba'e tabi'in. Ishte do më thonë njohës i madh. Dhe Ebu Hatim thot vetë e tregon se Ebu Zura i tha
Ebu Hatimit, unë s'kam pa njeri që është më i përqëndruar në kërkimin e diturisë së ti. Këtu i thot Ebu Hatim Ebu Zurras, por djali jem Abdurrahman, me të vërtet, është më i përqëndruar. Atër Ebu Zurra i tham, s'ka bo gabim e vladi nësi përngjan prindit. Do thonë, s'ka gabu. S'ka gabu në këtë qështje nësi përngjan prindit të vetë. Nësi përngjan, do thonë, prindit të vetë. Dhe tregon djali ti Abdurrahman ibn Ebi Hatim rahimahullah, se babi ti i kërkonte djalit vetë me i lexu. Me i lexu duke qenë ai të ngrënë. Duke qenë ngrënë bukën, ai me lexu hadithe. Se dha, do më thonë, atë vaktin, kohën, periudën e ngrënjes 15 minuta 20, zdeshte me i shku kotë. Edhe ku ishin duke ecur, kërkonte për djalit ti, do më thonë, me i lexu hadithe. Me i transmitu hadithe. Me bore përsërit, do më thonë, për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe thot ky Yunus ibn Abi Abdul A'la rahimahullah se Abu Zur'a dhe Abu Hatim janë dy imame të Khurasanit dhe bënte dua për to dhe tha qëndrimi i tyre në dunja është mirësi për muslimant, është mirësi për muslimant. Dhe gjithashtu Imam al-Lalekai rahimahullah thot se Ebu Hatim al-Razi rahimahullah ishte imam. Thot djali ti Abdurrahman ibn Ebi Hatim rahimahullah thot se erdhi të babijem një njeri dhe i adorzoj një fletore. E kishte një fletore të mbushur me haditha. E mori babijem dhe filloj me i klasifiku ato haditha që kishte. Atëherë, i tha, këto janë të sakta, këto kanë dobësi, e kështu më radhë. Ai njeri, po habiteshte, do më thonëna, dhe nga ku e ka këtë? Abu Hatim, rahimahullah, i tha, shko pyte dikën, që të njëjtën e dine si une, dhe do shofish, do më thonëna, se unë nuk jam të folur nga vetvetja ime. Dhe ka shkuar i njëti njëri kje Abu Zur'a, dhe pa me qenë këto të dyja me bisedu, i mori të njëjtat përgjigje për ato ahadithe edhe nga Abu Zur'a rahimahullah. Por kjo shkallë e diturisë arritet kur dituria do më thonë mishrohet. Kur robi do më thonë e kalon tër jetën duke u marrë me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët e krahasojnë këtë çështje sikur se njeriu që posedon dhe ja din fjalët dhe fjalorin djalit vet. Kur i vjen nga dikujt një fjalë për djalin e vet, se ka thënë, ai thot nuk ka mundësi sepse ai nuk e përdor këtë fjali. Edhe kjo është domethënë ato dietar që janë të zhytur në shkencën e hadithit, janë ato dietar domethënë që e kanë këtë ndjenjë. Por thot Ibn Qayyim rahimahullah, ato dietar janë dietar që është përzi dituria me gjakun dhe mishin e tyre dhe kosat e tyre. Kjo që në thonë, sakrifikimi në rrugën e diturisë të rjetën. Kjo nuk të arritë, dhe më thonë, për disa vitë, ase si. Mos në mashtrojnë eve, dhe më thonë, mos me në mashtru kjo qështje. Dhe thot, Abu Hatim, rahimahullah, kur kam dal, era e parë, kur kam dal era e parë me kërku dituri, qëndrova 7 vite. Dhe kur
udhëtova një udhëtim prej 4 muajsh, më thonë thot, i numrova, si me thonë me gjuhën tonë e sotshme, kilometrat. Mas 4 muaj, i lash mot, i numroj kilometrat, sa kilometra po kaloj. Dhe gjitha këtë, do më thonë, e kam bërë duke esur në këmbë. Gjitha këto udhëtime që kanë ndërmarrë, edhe për këto 7 vite, në, do më thonë, në Egjipt, në Ramla, në Damaskus, në Antakia, në vende tjera, të gjitha, do më thonë, i ka kaluar duke ecur. Duke ecur, vetëm me dëshirë me dëgju një hadith të sakt që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo duhet neve me nara, me nardh turp sot, që ne e kimi sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sot të gatshëm, të mbledhur në ato librat e hadithit, dhe jemi shumë për tacë, dhe jemi shumë i kushtojmë, shumë pak i kushtojmë do më thonë na, shumë pak i kushtojmë do më thonë vëmendje dhe rëndësi. Dhe kur e ka bërë këtë udhtim në fillim, thot, kam qenë do më thonë na, kam qenë 20 vite, kam qenë do më thonë na 20 vite. Thot, djali vetë, Abdurrahman ibn Abi Hatim rahimahullah, unë kam dëgjuar babin tem. Thot se në vitin 214 pas hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shkova në Basra dhe e pata qëllim që të qëndroj në Basra një vjet. Por pas 8 muajsh mu harxhitën parat. Pas 8 muajsh mu harxhitën parat. Atëherë për me financu qëndrimin në Basra dhe me vazhdu, fillova të shes petka dhe trupit që e kisha. Nuk filloj me shuna për zyrat e hja e turathit edhe birit edhe filanit edhe ilanit. Me shqit me nëhegjin, që vetëm me qëndru në Medine, me qëndru në Riad, me qëndru në Meke, në Kuvejt, në Egjipt, në Bahrein, Katar, e ku e di Siri, e ku e di ku. Jo, këto njerëz nuk ndryshojshin. Nuk bojshin tregti me fenë Allahun subhanahu wa taala, sikur se këto kriminalat e thotshin që e bëjnë duke shfaqur domethënë në emër të fetarizmit. Dhe thot në këtë gjendje të tillë Abu Hatim ar-Razi rahimahullah, erdhi një shok prej shokëve të mi që shkoshin bashkë të dietarat e Basrës. Dhe më mori me vete të shkojmë të mexhliset e dietarëve. Shkova duke qenë i uritur, pa buk. Kur u ktheva natën në shtëpi, nuk u ktheva dhe kisha buk. E mbusha barkun me ujë vetëm. Edhe ashtu më zuri gjumi. Të nesër me prap shoku jem erdhi, dhe prap dolëm, dhe prap pa buk. 3 ditë. Ditën e 3 thot, kur erdhi, thash, unë s'mundem ma. Unë që 3 ditë s'kam grën buk. Që 3 ditë s'kam grën buk. Pasaj a i tha, unë e kam vetëm 1 dinar. Gjysmën po ta jep ty, e gjysmën do e ndalë për meje. Gjysmën për ty e gjysmën do më thonë për meje. Dhe thot gjithashtu gjali ti e buha, Ibn Abi Hatim rahimahullah, se tregon babi ti Abu Zur'a rahimahullah, se në rrugën e kërkimit të diturisë kanë kaluar edhe në për detrat dhe oqeanet, dhe kanë dodhë, do më thonë, që i ka morë era që 3 muaj dit nuk kanë dalë në tokë, në bregdet. Do thonë, këta njëzë me plot kuptimin e fjallës se kanë reziku jetën e tynë bërë. Për çka? Për fejnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Që me në ardhë neve sot kjo fej ka që pastër.
Çünkü ne vetem taz batoyum. The thought Abu Hatim rahimahullah mezhepion rugayon menhecion osht pasimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij dhe tabiinat. Kjo është mezhepion. Ne kapemi pas transmetimeve. Kapemi domethënë pas transmetimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tregon domethënë se besimi i ti është se Allahu subhanahu wa ta'ala është mbi arshin e ti dhe se imani shtohet dhe paksohet dhe beson në dënimin dhe shpërblimin në varr, beson në haudin, beson në refatin. Dhe kur i përmendim sahabat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bëjmë dua për to. Ridwanullahi alaihim. بإذن الله تعالى أرفضون من مكاتش هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً